Po, 22 prill i shpërthej si rezultati 26 marsi, fillun me i arrestu, mande i mas 26-it i morën, Alinë i morën njërës të aktiva që kanë qenë e grupa studentave, Ganikoce, Mërgjana Vdylle, këta veç i arrestu një grupa i tyne, ka qenë Musliu, ka qenë Kadri, Kryziu, këjtë ka qenë e grupa aty në 26-it që e majten atë 26-in, hinë dhe i arrestun me dhunë. Nuk ishë mu aty ajetja, aty hinë me dhunë, i ty në dyo t'i kishin informatat, kush ku janë, dhe na i shishin nga lorë që për arrestojnë njërëzi. Dhe qumë qikat për i konviktit me marë informatat, ato që ishin, kishin vlazni me marë informatat për i konviktit, dhe në lojni që kanë arrestu, i kanë marë 6-7 vetë, edhe pritet arrestime, edhe unë këndoj nisha që pritet arrestime, me identifiku. Pushteti organizoi ekipet e profesorëve, gjitha universiteteve, me orën, çdo konvent të vojzat të dje me majtë do ligjërata, me i ullë, ata të rëmbyshmit e demonstratave, edhe me na eduku që këto gjana nuk shkojnë kështu, duhet muhesh, duhet ata njerës për qërës, ata vet ishi pushtetit të ke dora e hujë këshe vinë nga Serbia, edhe futën atë frigën si kurse demonstratat pi organizon dikush tjetër. Na ishim studentat, ajo ishte montaj, ajo ishte propagande poshtër, se tim bas të asaj kishë dyshim që edhe në mesin atyre në që i kanë organizu, mësë kush ko ka një i pushtetit që u bon demonstratat, kush është, ej, e kështu që i përdore një politik shumë poshtër, një losën Ali Lojqin, u më nëshin këm të zbulojnë që e dishin me e zbulu, me i donë epitete, shpion i këti, shpion i Rënkovicit, shpion më mpazon mu të uta, shpion e Fadil Hoxhës, ato ishin propagandat e ndyra që e bashin, po kush u zu. Edhe tani qysh me nxjerr na shokët nga burgu, kom i arrestun, qysh me ndalë të arrestime, qysh me ndalë të dhun, edhe levizja ilegale këtu i ka marrë ndorë aktivitetet, ne jemi lidhë me antare tona të shkollave të mesme, shkollat fillore, kemi bo organizimin, ne ime Maqastena ka qenë antare e celules tonë, e kemi organizu shkollat fillore me të bajraktare në zonësat, momentin kur bëhet një, na do t'i bojmë prap demonstrata, do të vazhdojnë demonstrata s'kanë të ndalun, e po që populli është me një, se kur bëmë na demonstratat e na shpërndonë me dhunë, kajt nonat e bregu dilit, gjitha të familje që kanë qenë, neve na kanë mojtë me kepë, se për me rezistu, gazetuset ishe pa mundu në qeqinonat e aty në familjeve në bërgdili që ke, pushqim, buk, vini kamionat të mushun për i fush Kosovës me buk, me tomen, në qeqin protestu se populli u bashku. Dhe na këtë bashkim të popullit, qytetarve, donim levizja me shfrydzu, antarë të levizjes me vazhdu kjo rrime, se sa ma shumë nuk vazhdojnë të u kufizoshe dhe të identifikoj, ke mande lidhë në shëntrima tje, ti më u shuishe, di shëntrima ma të mdaj që bonin organizime, të hypshin traktorave, bëjshin aktivitete e tjera, kështu që e në popullu futa, ja, forca rezistencës, populli përna e uj, përna e tomel, përna e bu, edhe shokt me në ilë shumë nga burgu, edhe organizu demonstrata e një prilit, shkullat fillore, kishim lejmë u që na ku t'japim alarmin për konviktit, na në konvikt kajqoqet ilegale, Zarafete, Kryziu, Mzije, Limoni, Riken, konvikt ato dita ka po shpinën të hotel Grandi shpinëve, dike gjatë atë për demonstratave, ka qenë banore, konviktit ka banu Mzija, Teuta Bekteshi, ka banu të zëboja të Binazi, në dhomë, krejt antarë të Livizis kemi banu ato ditë, për më ardë të një organizat gjithë popullore. Sami Pireva ka qenë studenti mjekësisë, dhe i ka qenë levizje ilegale, dhe i ka organizu grupet e veta, edhe i ju kemi tonë në zonësave pritni. Une me 27, pare se marë një prili, 27 mars, dhe e të seni ka ardë për Zvicrës, tuë që ardë për Zvicrës, edhe unë nuk e kom njofë, dhe e të senin ka lypë një takin me mund, këmë qenë antarë, ja kanë dhonë formate kjo është antarë jona, nështë edhe ka ditaj se u konë bazat, jenë qendër dhe organizatës, edhe kontakt me marë me mu, me spjegu se kishë ndëgju për
show-ve televizijës, Betulla Tahirit e Shemës, e kishë marë informata top nga ana e konvikteve të moshkujve dhe organizuzve moshkuj, dhe përdu nga ana femnave, se organizoj fuqishëm i femnave. Edhe ranë femnat nuk e ndalëshin edhe moshkullin, më lëshëshin muzikat, jepshin gjinis moshkullore, studentave moral, me adi burqet, ke vishin inspektorit me kontrolu kush i lëshën muzikant e dërve shoqes e kongo revolucionore, patrë, për konvikteve na me radio transistora, e shpëndonin ato muzike, ndikush në shojke, ndikush heroina, bërteqin, ke u bërë rrime, madhe rezistencës në konvikte. Zakoni shojshin njështë të pushtetit, se i ra pushtetit atë në, Jugoslavia të tiste me 11 mars, në kërështi, më ra për tokë, u bërë një shka për derdhja, dhe në mendë republikave, kishë përkrojën nga Kroacia, Slovenia, po shkëshin pak e në heshti, dirë sa të undonë republikat e para. Edhe tani, me judajetin kemi artë, ka qenë ilegal, këtë udba Jugoslave për cëllëte, në Zvicërë, në Australi, kam të ti ka hecë, a ishte në Kosovë i shartë. Ne. Edhe e morë informatën, qësh ka shku në konvirë, qësh, edhe e morë dhe anën tonë, shku në Angilan takimin. Se ishim ilegal, grupe ilegale, ta që kishë antarët grupit, ku arë dhe unë e disha që është antarë në bazat. Edhe me Hydajeti, nga vran, tha, tash, masi e përfundova fjallin, e i përshkruat e në gjarë, ta tani tha, këtë veprim do të merë organizata, do të madhe i vogël, burra, gra, studenta, do të bojmë një organizim gjithë popullor, më të fuqishëm, më të ma, të i mëshojmë grësh kësa Jugoslavia të tiste që nëjë borgos shok tonë si Recep Molja, ata që ishim burë që shok të kishim, në torturat armikut, edhe të organizojmë një ditë, po të jemi në kontakt me burën tim, Elmion, të mori, në ka pas pseudonimin, të mori, të regon kur shpërtejnë. Edhe na maj kontaktet me nxancët, i majtëm kontaktet me shkollat, me nxancët, gjithë. Gjdo shkolli ka pas antarën e vetë, që veç është do në darëmi, si të bon studentat, kërcit e studentat, ju mu bashkan gjithë. Edhe një prili, ka fillu në amortizera, me, atje me punëtor të amortizerave, dhe një bashkan gjithë. Edhe ne studentat, e morëm informatë në amortizirat të dhinë, ishim bogati, pritke një prilli, o pritke, a nishja dyshi, do shpërten këto ditë së shpejti, për 26 marsit së shpejti, kur ka shpërty, pjasa punëtore me drapën, me qeki gjvishin, ishti një atmosferë, pa po shkru me Kosova, Republikë, unë gjithë që në ka kondikte, ne kemi, unë këmë dalë të keku atër, këmë pas lënë konatën të me në burin e saj me më tregu ku të vijin afron që unë me pru lajmin të konvikti. Edhe jo, telefonën ka marë, më ka thonë po bje borë, o kom pseudonimi, po bje borë, nazmija, shpërtyn demonstratat. Edhe ishim binu që ta shekon një organizat ma madhe, na vishmi në bja studentat, edhe kishim nëzonsat e shkollave. Kemi ardë, zyra fete, kryziu, motrat male, këjta tu kanë të qenë antarët levisis ilegale, edhe kratë e frizojit, veç suarej ka i ka pas dhirin 15 antarë të lëvizjes, në zërëtet jam e shoqet veta, edhe kemi që marë shalin, me shalin kemi lejmë, u që bashkojnë, e u konë simboli që ku ta që, unë shalin, lumni e musë, këto gjeva, dini që mu bashkan gjitë, ato kanë përhapën konvekt, lajmi. Që po vinë nëzonsat, ju në nëzonsat e shkollave të mes me i kanë gjutë qëntat në konvekt, nuk kanë bashkan gjitë neve, me të bajraktari, e të rëni vajza të shkolla me të bajraktari, gjelqvisht, a krejta ato shkolla, që krejta në basa të antarët e vetë, i ka një kishë zërvish me shpërty, atyre ishë moral, ta mërë kërini aty të udheqkes, të vetë ke, u qoshin, edhe ata i bojshin këto organizimet, me një bashkan gjitë njëve. Edhe kështu, një një dollë, ku imi bashkan gjitë, me klasë pontore, të fakultetit teknikë, aty të fakultetit teknik, kemi konë ato në radhët e para, ka dalë një profesor ka qenë Rushdi Sefa, asistent i tekniku, Gjakovari, dënum 2 vite borë, ka qenë i kundor Jugoslavis, 2 vite dënum, edhe dulta i këta se ki fotografi të ndome. Tha, veqen ka fokusohen se plok të mija karakteristik të kuqe. Tha, kujtë e jetë pedel, shejo dhe që shkapi lidhja të flokë, edhe ka hinja i si asistent, për i teknikut ka dole, më ka thonë, ose s'ka jo, jo.
Edhe kur ka nisë me shpërtyja ja tanket, unë një ma i lida të flokët dhe lida si shani, shtu më s'modalu, shpërtheja ja. Revolta, dhuna policore, edhe kanë marshy studenta deri prap me shku të kuvendi, për kuvendi kemi mbledhë në gjithë tashtigje, dilni njërzit, truqa, tuba, të mbledhën, gra, bura, plez, shka po shtatë zona me një prill, kemi dalë atë të lisi, ku është tani që është Partia Demokratike për balë, mbledhën bazën, edhe atë Hydajet Hyseni, hypi në gjithë. Bashme Hydajet Hyseni ka hypi edhe Remzi Elimani, shoqe e grupit celulës tonë, edhe kur nuk përmenet si temën, më vjen që di, pse nuk përmenet edhe si temën, qka bon tjere të boni edhe aj, ajo, i foli dy të fjallë edhe ajo, se i dhamu, kur hypi ajo me fund, në lith, ishte një moral që shpërtej masa, gjithë ata qytetarë, me grushta lartë, bërteqim Kosova Republikë, veç kjo parol ka qenë Kosova Republikë, kishë edhe parola bashkim komtarë. Po, dominante Kosova Republikë, se kemi mësu kështu, si iso kajtë Kosova Republikë, hypi Remzia, o dha një zjarë, o thonë një mbombi 5.000 njërës dhe mbledhën prej kuvendit Kosovës, dirit të Hotel Grandit, kështu trup me trup kemi qenë. E mba i menë kërse këmë përmenë një gashi, ka që një kantar gashi, jo, bityqi, kënon të ajnë atë ko, edhe ajnë kënon të kongë, në jepë këneve kongë, në një këshim si iso, ato shpërtyn kongë, shpërtyn, dhe e sa ka fillu kërë panë që nuk përshpërndohen, veç për elektrizohet, veç për bo në numëri maj madhë, filloj edhe policia me sëllu, pa dhejmbje, o thynë dojtarët, o shumë interesant, sa dojtarët, sa gjamat, e këto dojtarët e dyqaneve, shpërtin këpucve, kush nuk ka vjetë këpuc. Ka marë këpuc me i vese, në i lam këpuc tona, dy kamiona këpuc, që unë e vetë dalë datën e për spire, se mu deshim për më ramë, ku shpërtin ato ramë një për mi një, bi trupin ta më ramë 3-4 mashkuj, që më bonë pafë, që shumë kone datë, po një forë nuk e dim, kapën e më qunë, Metën këpuc të aty nga me smetë zonë se ishim bashkë të lisi. Kërë majtë të dajtë të seni, isha i klubi jonë ma problematik që i djepëshi moralje, kange, zane, edhe kemi ndalim i shpërndane për shpia, unë jëmë fshe prapë me një familje, kemi majtë natën aty, jëmë shku të Ibrahim Beluli, asistenti anatomisë sot dhe është profesor, Grune ka pasë posnës njërësatën, zdi kush e njërë doktoreshen. Kom naj dy nete, doktoresha njërësatë, jëmë strehu, jëmë që, që shumë pak njërës e dinë këtë. Akta saj ka qenë një grua fuqishme, edhe në pranaj e në familje. Isha me një qëtu një farë plage, dvoge, edhe ajo më ledhë ma vonë. E mur Ibrahimin qëjtë burë cecës, kë hajërdi nuk heli. Në më qëj, mami e kaj hajërdini se kësh bo, kajtë uaj e pa infekcionit, kajtë uaj, të tyra së në gjikët të uta. Bili Ibra më ngushtë, të cke kë Ibra, kë profesor, një bo marë bukërt pas ka hije të rasia, kajtë ju më kona uaj. E dhe ajo ma bo një me jote më pas trej, këm naj dynet ajo më shefën se disha që më arrestoj. Në një tjala kjo, student, zojna i nëzanë, së to që kjo në ka thonë, dë thehen, trishin, torturat se ta, janë konë mizorje, o konë e pamunqme, mi qëndru pa i dekonspiru shohë, shumë e pamunqme. Edhe u majtë një prillit, madhë shto, ishim shumë kajna. Forca, jonë ishte ajo, ishte në popull, në borante në zemën e popullit, u po. Edhe në kanë shpërndo me dhunë me fort. Njësërit kanë borë policore, kemi tentu dhe dy prillin, aty ka posë plagosi Besa Ametin, e kemi marë për të aty si o plagos, e kemi fut një, nështë adhe e bom dom, boshtin korizor, se zdishim, edhe futë e makinë, se ishtë plagos Besa, kështë numër të madhë plagosën, edhe kemi munu me marët edhe dy prillin, të konviktet, djemë të hypshin dhe për traktora, pizgaverat, ilëshëshin, kazëshin, kjerë, ilëshëshin, policia, rrënë të specialë, sa të atje poshte, të ku është ashtë ka qenë Kosovë dërvo, e blokun këtë fakulteti përmendori Alihadoj që është e blokun atë rrugën të në ilëshëshim tanket, gjushim me bom, me gurë, me lastyka, me gjutë, polici gjushim, gurë të mdaj, e bom me konopa, organizum studenta, gjushim, ata gjujme armë të na,
Na nisën me na plagos, u plagos një gjemajli të ishin, nuk e dishim, kemi pas plagosën, ne kemi shti të shpia e Hysen Ukmatës, profesori, s'kish mundësi me dhe ndim, shpejt i morën telefon, që në spital, kemi që plagosën, kemi organizu plagosën, kemi që me makina, me qka gjëshin makina qytetarve, fot që i mande janë njësën minarë, na urdhen Hysen Ukmata që studenta ka të plagosën, erdhen ndimat i shpejta, gjip këto kombat, makinat e ndimës shpejt, marshin studenta, aty na ka shpërnda me forcë, me dhunë, me armë, me kanë fillu me gjujtë. Aty ka gjujtë edhe familja u konë e Shkijeve dhe Lebashiq. Drejtën studenta, 7 metra largë i kemi pasë, dy studenta u plagosë, një vajzë ndorë, edhe i djallë u plagosë të në qafë, edhe i kemi qunë në spital. Sa dite me kuli ka dhonë kontributë madhë, kur kam një që studentat e mjekësis për organizojnë, për bajnë makinat që kush për banë plagosën, në dishim studentat e mjekësis, në dimën e parë që kemi dhonë. Edhe ka qëndru dhe profesor isha krah me ne, orim e plakë studenta dhe ishë orret morali, dhe aty vish një luft për të ke, me ditë kush mi organizu për i pushtetarëve fadili, vish atur në masë dhe me darë, apo me odheqë dhe përfundante, unë e thëmë përfundante me qëta, me gjithë se kemi një oftë Jugoslavinë që është aqë Sërbina që kriminali, nuk e kemi mendu që dajtë e tonë me një demokratike e fitojnë, jo me dhunë, bili me dhunë e fitojnë. E dhe dy përjeli ka përfundu. Po, pas taj ka fillu një gjendje acarume, atyre ka njës diferencimit ideologjike, në për universitet, atyre ka ndenu Ali Hadrin, e kanë që me shkarku për pozitës rektor, që ka qenë atyre drejtori fakultetit historik, dhe kanë fillu diferencimi i këtë të në shtresave intelektuale që ishin për kroje, me ne që studentat kanë drejt, kërkojnë drejta, kërkojnë dhe në fund edhe republikën, se mes me pas republikën e shtatit, kishim gjitha burimet, pasunin, treqen, burimet natyrore, kromin, krejt këto, ne ishim përvem që Jugoslavia ndërton të me fuqin punëtor, dirë se në tonve, edhe ata unë ndërton ke bërë, gradi Kosova s'ke terë, mizerje, ka qenë varëfërin, s'ka i shmëni, ku ata që levdojnë sistemin e Titos, dhe s'kanë qenë shërbjus të Titos, që kanë pas do paga, do vendet pune, Bi 90% ka qenë një rem, ti nuk mund është tash me thonë, populli shqiptar kemi pas drejtat e mira në kohën e Titus, se ti ki pas një pozitë shefi, apo ki qenë një servil, apo bashkëpunëtori sistemi. Unë e këm pas punën mirë, po mu së më ka knaqë, baba jam ka qenë ashtim, ka pas rohë, mu së më ka knaqë, e kur vunë të populli im, kur populli im zdinë të një ozim, dinë të një për klinika, kuj bjenë orëlloja, kuj bjenë këtë, i pa njohtun, i pa ditun, mund të rëtëran të shpirt njështë, dhe atë e ngrita kundërët asaj dhune që përdojrë të diskriminim në ratësorën dhe shqiptarëve. Dhe ka fillu atyre diferencimi, në ndalë ka kjo sevdije, Gruja Ukshinhotit e dyta u denu, u diferencu me qindra, hanëm shaj Iljazi, profesoresha e Gjuhës Shqipe, kjo që ka shkërë librën e fmite luftës që masakra që janë bo, u dënu një numër i madhë intelektual, ku ka pas intelektual, ka qenë syni mu dënu, edhe tu më nuse i zbulojnë kokat e atyne që janë dhejtuz demonstratave. Edhe këta përkranin, ku do popullina përkrate, ku do dhe policia në ka përkrao, ishte i rastin Podujeva, isha banat që ka pas, shefi policisi ka organizu polis me marrë me ndorë, me mbrojt studentat edhe lapin, mësme hi me arrestun lap. Shtu filloj një dhunë, një borgosje, një masivitet i torturës, në populat, ku i kanë zoni, i kanë rej, i kanë torturu njërzit, edhe pa fari i kanë mundu, i kanë torturu rrugve, atëherë në grupe tona kemë vazhdu përsëri dhe përndarin tonë, livize si legale, përsëri kemi mojt masat e poplit e ndorë, ka një sarestimo, dënu grupa e madhe me 17 vetë, o më lëkëshës, Hidajt Hyseni, Betulata Hia, Mehmet Hajrizi, Ilmira Madoni, u dhe nga një syla, u dhe një krejta e grupa modhe, na nuk kemi rënë sy, kemi vëpru, konspiracionin më të fillë, ka qenë pik e projektit, konspiracion me qenë mësmi, se zonja jote t'i dinë të dhe shokët.
Ti tash unë me shoqen të me shoqe të ngusht, nja kemi ndajt bash, o bikem popull, pse këto dy të utat u prishen. U ndan, u prishen, na imi ku në nda. Edhe nuk rishim u bash, na i bëshim organizimet të mëshe. Por rishim e mjeshtu si kus nga pëlqen mor shushnia. Në fakt, na që imi ku ilegal nuk kemi ndajt kur bash. Edhe në demonstratës kemi ndajt bash. Se e marka atot, marka dhe ty, aja atje, ti atje, i kemi pas pikat e shpojnë dame. Edhe kemi vazhdu për i 2 prillit, mandi kanë qena ndolja studenta, se vazhdojnë të aktiviteti që të studentat kret për konvikteve në maj, para kohë, që u duke me lëshu konviktin me në fund që shërojt, ata i shpëndon i qëtën me qarëshafat bërë, bërë në shatora, si lëshojmë konviktis, aty ishtë të bëllari, aty ishtë baza ku më lëshim na, edhe pësër ishim njashtë, aty që ishim zjamin me shpëndon, edhe vazhdu në derin. Saj që të njashtë, ati është pëndonë me autobusan, e pa fillu në arrestime, unë nuk kem zbëdu prapë, kum vepru dhejën vitin 1984, kum bo dek treja, grupe treja, shpërndamje të literaturës, shpërndamje të trakteve, shkrymje në parolave, vazhdojnë të ajo. Nuk u zunë armisht të popli gjithë, u zu që ajo grupë, disa grupe me qinda, qindra vetë, prapë u rinjallëshim, i rinjallëshim se. I dishim rakë kërë grupë në Gjilan, shkonim i aktivizonin fmitë aty në mesat. Dhe, o portrike, o rinjallëke, ajo, divizja organizatës tonë, dhe ka vazhdu deri sa jëmë spullu me vëpërntari. Na me të uta bëkteshin kemi shpërnda të rakte, aty me Sami Pireve, na jam me Sami Pireve, në edhe une kom pas pjesën teme, rrugën e muagjerve me shpërnda, kemi mush qytetin me trakte, uzin trakte, su boa madha, u heshtë, nuk u gjejshin njërës, nështë ta kanë arrestu njërës të pafajshëm, se i kanë arrestu njërës të pafajshëm. Kajtë Kosovë të kemi mbulu me parola Kosovë Republikë, dhe kemi vazhdu dherë sa unë jam arrestu, është arrestu para meje mas demonstratave të Uta Bekteshi, 2 vjetë ju ka dhe në burë, së më ka qitë mu as grupen, unë e kom vazhdu me Sami Pireve, me Sokolin e Naimen, me antarët e celullet, kuj ka posa e celullet, unë ja ku morë antarët edhe kemi vazhdu, plus antarët e mi, edhe dire me 84-ën, 84-ën uzun materialet, uzun revistat, tu shpënda, uzun vepra titistet, edhe dalë nga dalë, tur ku fizu numërin, edhe në dire të une, edhe në arrestu në 4 vetë, 2000, edhe mu me të uta vishë ishën borë, po ishën vazhdimësi e asaj, se u zunë antarët e saj, edhe ardhirë të që kjoj ka. U dyshu që kjo ka shoqet të utën, edhe ardhe në mu shkunin në fakultet, i fotografin të mija i kanë shumë zu me të madhe fotografi, se së më nëgjishin, se unë e fërë ku që aty në fotografi barë dhe zi, kur si më dalë me nëgjyra. edhe kuj kemi bo fotografi të maturës, e absolventjadës, të një ndalë në bëjnë të pjesë e jetës, unë si më dalë në fotografi aty. Unë nuk më dalë, që që e me ka dalë të uta, unë s'kom dalë me qitë potu, se të shabinëm identifikojnë basë fotografisë. Edhe më kanë bo pytje në tortura, që si dalë të më absolventjadë. S'kum pas dalë, po ata që unë njësë ma dishin se kokën së në zbërtajin, edhe kështu. Unë interesën që ajë moment, nëntën në dorë ka qenë? Nëntën në dorë, dita që lërimi i Gjakovës. Ku keni qenë jo dhe si? Unë e këmë qenë në vend punës, këmë qenë të punu, dhe këmë pas më arë në Prishtinë me shpërnda literaturë, me vazhdu, këmë pas më shpërnda në ime Maqesinës dhe Sokol e s'po më thashtë këmë marrëmënin, Sokolit, bujar Zenelit, antarit cilullës tonë, edhe se po vitës gjata, po harronë bjene, se me pseudonim, Sokol ka qenë. E bujarë kemi njofë shumë pa, ku arrestu më ndë e dita që bujari, se imi njofë që ashtu cilullat antarit, jo me emna, jo me mbjene. Edhe i kanë arrestu ata, më ndëjnë në tortura si, për, kanë marë, s'kanë ditë emnin ta, ma ta kanë tonë lullë, edhe shumë mjë, edhe unë e këmë tonë, për dikonë me pseudonim, kërë këmë qitë, me pseudonim që se dijen, po shambëllë Nuhi Berisha, unë e këmë tonë Jupi, edhe pse Nuhia i shevdekon, e këmë tonë Jupi dhe sa më kanë zbulu që kam lidhje me Nuhin, atë ja këmë fillu Nuhia, po Jupi, po. Edhe i kanë zonë ata, jo nate, fotografia jeme, ka qenë mjeke,
U zbulua, ja, mjekësie kemi pa, nuk e di, ma mjeka, te fakulteti mjekësie, se takime që i mojshim në përfusha, që pyte përës, në përfusha kemi pas, janë shpia, më një mure, me përcjel njona, baba, kajti kemi bo në teren, fush, në gërmi, te fakulteti mjekësie, në gjithë që më rrugës Malush Kosova, kajtë të jënë kon takime, në larkësie ekipati edhe kjerin e policis, nëse ajtë ka përqok, ekipati vjen ik, dishta ka bo ik, se dishka i ka përcjel është mrapa, jemi shpërndoa ditë. Jemi mbledh për sëri, kemi pas atakimi në rezervë 15 minuta, ose njësët e njëjtë në kohë. A di, kemi pas ato shenjat e ilegalitetit. Edhe u arrestu në ata, lule me fluhtë kuqe, nuk e di në tjetë, a ju në tërtëru në njërë makabër, edhe cigaret, ju kanë djegë, ndorë, që ti sokollit, kush është lulja, kush është, se ka ditë i shkajti asë emni, po lule, tortura, mizirje, dhe unë e kisha thonë lukle, edhe kjo mandej në kanë artur identifiku, fotografime, në disa nxarje, jo kanë dosh më më arrestu ma herët, se kanë përmenë torturat mija, e që se më borgosim në atë herë, nuk e di cilin kohë kanë dosh, anë demonstratë më arrestu, a kur kanë arrestu të uten, nuk e di shë as vetë kur ka qenë e moment që ata kanë dyshu të unë, po ka thonë Gjakovare, kjo që farë, u shushnu me ta. Veç u shushnu, ku me ditë si kam vlerësu atë atë moment që sënë kanë arrestu. Edhe, jo në arë përfundim, jo në mbledhe dhe pikat e kalu me shenjët, shka unina i fjallë konvirdi, ku shka zonë me literaturë, duke që është e Gjakovës, edhe atë une, jem konë në Gjakovë, tu po në vend pune. Une kom caktu të akim me bujarin, edhe na imen e në Prishtin, ta ishim pas arrestu në sekundit, kanë arrestu për para, edhe dalë unë vend takim, ka qenë shumë, i këshin refeku atë vendin, ku kemi lonë takimin aty, po, edhe të më pritë me i qumë në literaturë. E ka qenë hekëru dhe atje, stacioni autobusa dhe atje, zdi adente, dhe aki arit ato, ka qenë të arbrijas, hekëru dhe stacioni. Unë e lisha aty që ku mi po nga ljarga, po për cilët aja, jo, edhe shonë nuk unë vjenë sokolin takim, s'ka, hipin alë, jo. Kur shë do figura ishin vesh me trenjera ka të më përcjel. Të më përcjel edhe ma murë menja se këta sportista vesh këtë më lidhin. Unë e kisha dhe literaturë me vete. Edhe ku i lisha të takimet, se që ta shë raport që për menja, në hekëru dhe ku një farë veni, një farë si lastre, shinat jën ku, një farë lu ku u ime ka lu, edhe ku më shku aty, se mo ishim takimet e sheshim, ku më fut librat aty. Edhe kër i kom fut librat, kom hypë në brek arbëris në altë, i kom hypë kodrës në altë, me këqyra është ka për cjellet bujarën, të menu që e kapin bujarën. Kër kom hypë në altë, s'ka vishë këta, të këqyra vishin makinat, folqin me qatë sportistin, e mojnë manat figurë, një trupaca, edhe folqin ma ato si në për filmë. Edhe ajtë e kalli që për në i keqa në, edhe t'ka ndolë ka arbëria, une janë shkallët, a i di ku janë arbëri, kom shku të shkallët. A petë ka ka kalu qaj sportisti, u shpërndan, unë e këmë hypa aty, këmë po makinat ju shpërndan më më zonë. Edhe kisha bindin, që ashtu e mendoj ato që kur ka ardhë, ka që e një lotë, edhe një qëllë njësh si portokal, kanë ardhjo në olë, aty unë e vishë këmë rashkallë, ata me makinës më shenë shkallë dhe me zbëjtë, asë më më zonë, unë e isha dhe shpejt e letë, s'ki shkush më më zonë, vishë të që aqaj poshtë sportisti, mësë për më delme në ekip tjetë, ka sekretariati. Vishë këmë ra, ka sporti, fusha sporti, edhe ka sekretariati, këmë trëpu, edhe këmë shku me një shpi aty të një shoqe, jo më najtë aty jashtë, në koridor, këmë najtë jaj gjysore, që për shdo rast, ajo ka qene denu me politikë që antarë jo në unë të Tremzia, për shkojtë i shoqe e me Tremzia, edhe këmë prit aty gjysore, ku është ashtë ministrija jashtë me, për këtë nëjë ka qenë, a JNA atje, ushtarak, ka qena i garnizoni ushtarak, edhe aty për cëllë që apoj dhejtarve, apë kalojnë, apë vijin, edhe kompanja i gjysorë që të su, ju më këthy në ardhë, në shpi, në Gjakov, po ju më e kompa që ju më ka për cilën, e më ardhë në Gjakov, para non që të kjo ka ndohë, me non ata këshin organizu, më më arrestu, i kanë vjetë faktet, a vjetë su zona, bujarin e zonë, e zunë në imen, edhe jënarë në shpi, forcat e UDB-së,
Jo, polici, ka qenë dalë një lëgrizda i shështëm të në gjako, Zyberi, ka qenë inspektor i lartë, edhe në më arrestu mu, kanë shku në Gjakovë, një marë këta u të bashkët e Gjakovës, nuk ka arë kërkush, i kanë ikë. Ska ndash më arrestu, se unë isha mjeke, edhe kisha autoritetën popull, edhe të sërbet, mjekimet e këto, i kisha një lëjre këtë Gjakova, vloj ku mërën mu. A ty në anë tjetër, unë arrestosha, Fadil Hoxha vinte e monte, takimin, qëllimin e Gjakovës, në më ndorë, ka qenë dita, qëllimin e Gjakovës, monte. Edhe mërën me makinë, Arda një lëgreza, unë e vëdheqi për Gjakove, në i shef s'ka posëshore për hartë, se ka në mërë, dhe ata tjerë gjithë ka një hikë. E mërën në qënë sekretarë Gjakove, sa të sëmnalin, ke Bedrysh Meqa, inspektor, i lartë të dhej, ta të utë punë me muskiki me krahinën, me inspektorit krahinorë, ta me mund s'kam kërgju asë folje, asë ishte heshte, bom parada aty, së është për të lunë dhe ata, inspektor të uta, që këshim për itë, me dalë për i familjes hodë, me i redentistat apo organizatorit ma të mdajt problemeve politike. Edhe, pika aty, të më kanë marë me makinë së bërë, së bërë, më kanë prunë për shtinë, ku më kanë prunë në sopë, aty kanë fillu tortura, tja dy orë më kanë lonë qetë, me dhonë vetë, me shkëntem, me dojtem, më mbinë të mjekë, nuk bënë të që shpërëndon të me hinë tortur, kalëzë e këjtë shokë, njëra ka një 2-3 orë, bindje për orës 3, ka qenë dhere në orën 7 mëramis, bindje shtu psichike, me të bindë, me përsion psichike dhe gjoshin forma, që vërtit, thajshin moralisht. Edhe, kur o bo nga ora 7, ma ndërën damen, o që u lëtë fi ajo si ka qenë, inspektor, ajo ko në bishë, edhe bishë i këshin pason të kjo, një mbisha në zori, atë pandrakun, edhe me pandrak filloj më më qutët, që s'pe qesë, shkryje një deklarat, në shkryta deklaratën, që shkun fillu e që isha si. Alla, ja ishka i të montash, a bona, se dhe isha me ditë, kënë i kanë marë pishore, unë se disha kënë kanë arrestu, asë disha që të uta bekteshe ishen borë kështë që jeme, asë në imi, asë bujari. Ata ishin arrestu, unë isha, edhe këndë peqes, ishin tërtur, edhe me palicë e rapaci. Po më rendi kush, bërë i redentistë, e shkryta ato fjallë, edhe më një mojë në shtatëm shpeshëm ka një muqa ja, se na kemi pas e në edukimin tonë, ku ta jetë deklaratën, nësë më shkryemi në këto në fund, po një mbyllë se ta qëndisin, ata e montojnë, ata e kanë dënu njërës pa fajtë. Në grupin e njërës pafajshim kanë dënu 15 vjetë në grupin e dem dhe maqit. Vishë i fejumi jam Ilmir Ramadani edhe Recep Mali e në kunë antarë që i kanë bërë ato parolat e 75-ës. Edhe kjo ishte aja. Edhe na i thëshim mëse mi shkruanin. Unë e vetë nuk e shkrusha. Tja dhe fshë atonë dojnë në shkru, këtë binin borë, në shkru se u shtojnë fjallë, që u qëndisin në rejnë që ka thonë të uta dhe unë s'kën tonë. Në torturë këmë qëndru. Vetë e lash. Edhe ma boni, Lutfia, ma jazi, pse s'pi shkryun si ata filozofet tu, tha që e shkryun këtu ne, a di që shkryun e fjallë, ta shkryu shka dush, ta shumë s'kën bërë kërë gjo, ma dhe unë basha në ta, ti s'ki bërë kërë gjo, atë unë zetajnë, u që më mërë, palica, bam, bu, bam, njësa palica, njëha duar, dhe mandi trupit, ishim veç unë daj të rëtuar, edhe kësë bjerë rikë ndirë që arke, në gjati, edhe morën nga ja dhomë, e më kanë që me një dhomë tjetër, nuk e ka qenë kati dytë në skajtë, ta që është në gjithë me policinë, edhe aty në domën e Zyberit, për nuk e ka qenë. Aty ka qenë një 7-8 vetë më ledhë në inspektorë, aty më pëjtë mu si. Hajde, shtrënfeta, për ma bojnë, shtrënfeta, shtrënfeta, si shë që ka është kjo shtrënfeta. Edhe, ishin më ledhë, e mërë një lullë, pëse dhe një një lullë, unë që e kam, dhamën ka rikë, falë, kush jetë e unë së fëllësha, se zisha kush në qiti, këtë për marë në qafë. Unë e lullë e kisha tre grupe, e kisha me lullë e kisha me Naimen, me Sokolin, lullë e kisha me Kimeten, lullë e kisha me të uta Hamitin, se lullën tjetër, katër grupe të lullëa që i kisha, unë e lullë. Edhe një banjë si risha ilegale, se më kanë pas vetë 5 provinët pa i dhonë, e më shku një banjës të ma gjuve, pu një shqiptarë ka qenë i varkun, të ma gjupt, aty e në gjithë me lagjin e ma gjupt, ku më najt një banis që i sërin as lopt, as ata s'ka najt vetë, ku marrë me qëra,
e pikët tavani aty. Edhe unë që aty këmë su provimet, ju më shef, shpia kanë ditë që jam dishka në sheft, edhe më kanë rrujt shpia, më kanë bu buk, këmë bu 5 provimet, ku diplomova, mosu, tutë që. E, kështu ka qenë ajo qështja e, kur më prunë mu lullet, e u thash, të veseli më kanë qitë familja, që shë qesu në veseli në lullet, a pet lullet, lullet. Vesh një fjallë se këtë puna, në organizim të i e përgatitën, zdo aspe, më ka dhonë një farë qantë, ja këmë dhonë unë një antarit atë, një qantë investbankës, edhe ja këmë pas, ajo qantën ja këmë pas një 50 marka qantë, por mi shërby levizjes, isha në punë, kisha pare, e furnit gjësha, por përveç fundit që kemi pas, unë e qësha 50, ata ka 10, ka 5, unë e i faqa dhe këtë në nëzënës edhe dhe pak një 50 marka në atë ko, edhe edhe ashtë unë ati djallit. Markat, ja ki dhonë të lule, a i s'te njëtë ty, po ja ki dhonë, aty jëmë tërtaru një. Unë e se këmë qitë ato, se nuk më isha me qitë. Ko ta ja ki dhonë qampën me, edhe unë e si ja për në Sokollit, po, ta shë këmë dhonë Sokollit, jënë zonë në revista, dollën kërejtë që jënë zonë ato, edhe u tërtaruva një barbare, po si ju interesaj ke me fni, aty në interesoj ke lidhja jeme me pasin, me qendrë. Mi qitë shokë të mbaj, që të i ke lëtëfia jazi, nësë pidojnë fmi, pidojnë se në grupin e fmive ka pas edhe fmi të inspektorave, antarë, gati mishti, edhe i të isha me së guti, që janë fmi inspektorë, shë ne i të ishim shpion, mi shpioni o shtasine, edhe ka pas të futun, edhe pa u arestu këta, ata e kanë hullumtu, e më kanë pa mu, që ju mhin stacion të autobusave për Gjakovë. Ata kanë qenë antarë tonë, po në fund, ju ka bashkan gjitë babës vetë, frigës që i po arestot, u konë bërë një vajzë, nuk e dija Sokolli me flokët kuqë, asë këse din, edhe e mandi këta kanë shpëtu. Nuk ju, aja di, ju ndalë tortura në dajtyne. Edhe, kështu kanë fillu tortura. Kërë më hinë mesin atyne, ishim bo, si kolonë, rretë, kështu, në përqin, lëtëfia, jazi, shef, u konë, Shefëm duke të vonë kloko që ma vonë, Lutfia, Zyberi, o konë Bleri Moloni, nështë të kini edhe familjar, të ashtë të po Bleri Moloni, o konë Rifat Berisha, o konë Arifi, kretë kanë qenë shqiptarë, më tërtëreshin mirë, konë bashkim Kërsoni, ka hisëm ka tërtëru bashkimi këta, ka qenë kë Gjavit Kuqi që më ka tërtëru më njërë të keqë, a i Bleri Moloni, Rifat Barisha, tri javë ditë më kanë tërtëru. E dhe më kanë re, njërë sa që s'kemi mujtë një vesh asë këpuca, në njëj komë, kam plasë komë, durët, më ndi kërë s'më shami qitë durët, që që asë s'kishë shami qitë pëllëcit që në limpa, ke bojë shilë, ku kalben, atyre në gjushin në tërtëru, tri javë ditë tërtura, për me qitë shokët, me dhe konspiru. Ka kush nga shokët e bazës nuk arra, asë që da jeti, asë Mehmet Ajrizi, asë Betullah Tahir, asë Elmi Ramadani, kajtë ta shakisha, në hi barisha u përmen, asë su dalë Rimzi e Limoni, u me të uta që mi ka dhonë lidhjet me këta. Pse, lufta ma madhe, pse të i dha të uta të ju antarët e vetë. Ta shë se mu ka dhejmë të mu, kur ka ra kja më bërë, dhe unë bajta me që ata, shoqë e ngushtë më ka shku, këm pas shoqët e ngushtë, më andejnë më ka dhinë të ramje sa e më bërë, se na jemi kënë nda, se na forcëllëshin mu. E dhe unë këm dashmi vazhdu rrugën e saj, me jasi me tira, aty kanë kryllë da jaki, e dhe tri javë di torturë, torturë, dherë sa s'kanë gjithë elemente të reja, i kanë shpërnda agentura, që kanë Gjakovë, ku ka Gjakova, dhe ku ka Gjakova për ty, që kanë Gjilan me marë informata, s'kishin informata, vishin informata, aty në isha, kush s'fol keq për ty, që qënë, bigar e hek, të nëjti, isha përfundu torturat, kryske shëplaka tjetër. Edhe, ju kanë shumë të poshtër. Ta është, kërë kryshin këtë tortur, ajo, unë e isha tash rivali tëne, ka njëherë, më kanë rej edhe të kesh, se më kanë zunë të kesh se nuk i dishin senet, e mu më rejshin. Unë e disha që nuk e di ka të lidhjen me Nuhi Barishen, asë me Recep Molin, asë me Ilmi Ramadanin, dëshëjshin se ishi i fejum jam, po nuk e dishin asë lidhjen me Hasan Molin, qëfar lidhje këm pas, ata kur gjosi kanë ditë lidhjen, asë një se kisha qitë nga grupi, asë Sami Pireven, asë shoqe që i kisha lënë të uten, Kimeten, Lumen Gjakov, kisha lënë grupet e Gjakovës aty, të kinë, këjtë ato grupacione,
Në gjatë regjen, jemi kone antarë, mandin e kemi Fuat Haji Biqirin, Besën, këtë në konë këto grupe televizijës ilegale që kanë vepru në atë asë një zdur. Edhe unë e kesha, isha shumë e lumëtur. Tre javë ditë tortura të rënda, po mandin e marrë një forcë. Ta shë këta janë më adopcion, një më forcë i këtyrë, ta së në mësin. Edhe njësa me kesha aty ku më gjëshin, isha vetë me veti ku gjo spendin, një veqin i ka. Gjuni, edhe më kanë rejë, vishë pëse këmë keshë, pëse keshë, pëse keshë. Ta shpe keshë se si bisha me një femë, nësë për mi bini gardionet femëna, po për më rejë një mashkujt. Edhe, tha me ta pruta na një zyrojen, ka qenë zyroje, ka sa dyllë tia ta, njën e këtu, të bënë lëmë, që shi ka bo shokë tu, e i kanë qitë krejtë. Edhe, ta shjo bje ma zyrojen, në të më rejë femën. Ajo zyroje s'ka pranu më harë, se i mi njoftë me ta. Poj, deqonit si motra e me shoqe psikologjist, edhe ja ka thonë, ja që tu mësë mështini, se njëva për jatënje, ta s'pe pranon, ta përto që vetë që tu mësë mështini, edhe këta moshkujtë më prenëri, dhe i sa s'kanë pas fakte, edhe e mbëllën ata, kishin presion edhe politikë, për figurave politike, i shkonin në shpi, Gjavit Nimoni, të hajë këti Fadil Hoxhës, shkonin për shdo ditë Gjakovart, në copë, në më lypë mu, me shumë punë dhe këtë reqen. Edhe këta se shëshin se dhe të isha është në vejpojnë të arri, ilegale, ka me dalë në grupi me 150 vetë, a një maj kanë marë 150, po vishë deklarata, i kanë rëshu në fund në majtë e njëve të katërve. Shka ishin vërtet organizume dhe do në betim. Edhe aty jom të njume një ditë burë, shka me qitë, veç për njëherë, e në morën organizatë madhe i 136, një, po s'paten fakte, me dë fmi, qysh me dënu, fmi, 16, ligjës si i lejante. Ata ishin në fakt indoktrinu për i meje, është fakt, po ata duen mulqu se janë fmi. Ti mërë mu, ata nuk e lëshun, nuk e lëshun asë këtë shoqen të eme të utën, që i tash kjo s'ka faj, kjo konë më borë, kjo s'ka vepru, këmë vepru une, asë ata se lëshun, ja vazhdu në dënimin edhe të i të borë. Mu më dënjën me një vetë, edhe më bajta një vetë, më bërgë, tri javë di tortura, mande jo, mande jo nalë, veç kanë këqyru në herë me krizë di qka me tre, edhe më bërgë Mitrovicës, ku më najtë 5 mujë ditë, 4 mujë e 2 javë, u majtë gjukimi, jë më dënjën me njën 1.31, veprimtari, propaganda armitsore, kundër rësët e jesë. A i një 36 me 10 vite. Dhe kjo shkën të me 10, po, së më vartë a është propagandë politike, po, civile ishë dënimi maj vogël, 131. Ta. E me 136, u dënësha dhirën vërgjë, që është unisë në tjelen. To, rama poshtë, kërkonin drejtori i zëtima vloj pa i kime, se gjithë të ditë është ku më bërë, më në këthy, më në dhe të punë, më në dhej, u masakru nga forcat cërve, se u për cilë dhe natë kuaj. Që ka lypë, dhe se i kanë tonë abdojnë me të marë dhe tyja, shko, këtaj ose bollë lypë, sëllëshote u të hodër. Edhe një djetë borë, e këmë kërgjysën tjetë në një pjanë, edhe kështu.